eksportet shqiptare në kriz. Shqitja e maldrave tona ja vendit ka shënuar një performans negative dy muajt e partë të vitit. Kjo do të thotë së ndërmarit shqiptare janë në vështirësi. Si pas të dënave të instat, në muajt e partë të 2019-ës eksportet arritë në 24.4 miliard lek, duke shënuar një rënje prej 6.3% në raport me të njëtën periut të një viti më parë të tre grupet kryesore, tekstile dhe kuputës, minerale, lënd, djekse dhe energji dhe materiale ndërtimi e metale për rreth 75% të totalit e eksporteve. Kto kanë shënuar një ecuri negative, ndërsa deficiti tregtar u rrit me 9.1% krahasuar me 2018-ën. Në raportin e Instat renditen dhe shtetet me të cilat Shqipëria ka patur rritje më të madhe të eksporteve në krahasim me muajin shkurt të 2018-ës. Ato më kryesore janë me Kosovën me 61.2%, Gjermaninë dhe Greqinë, ndërsa vendet me të cilat Shqipëria ka pësuar ulje në eksporte, janë ato me Italin me minus 4.1%, Spanjën dhe shtetet e bashkuarat Amerikës. Shkëmbimet trektare për për mujorën e parë 2019 të Shqipëris me vendet e besë zënë rreth 60.3% të gjithë trektis. Në periudën janar shkur 2019, eksporte dretë vendëve të bashkimit e Europian kapin 82% të eksporteve gjithsej. Nga anë atjetër importet nga vendet e bashkimit e Europian zënë 58.7% të importeve gjithsej.